Jo për të bo ato situato skena atje, pavarësi se zanafilën atyre skenave nëzitin atëko gazmen bardhi me blindimin e Partisë Demokratike, duke dhe një imazh para prak luftë, duke vetë sa ju imazhin e luftë, sepse a ishte një respektim i vullnetit shumicës. Dhe nëse vullnetit shumicës i takon Berishës, i takon kujtë do të duhet respektu. Dhe kjo, sepse kjo është një aksion politik, nuk mund preket. Dhe e di që ndodhi me 8 janar, ishin rreth 4.000 demokrat, antarë Partisë Demokratike dhe njerëz me shumë kontribute në këtë parti, u tërhoqën zvarë dhe u hodhën në lanë, në atë kohë nga policia. Dhe nuk i bom do të balë të rrinim në borën e shpisë tonë. Nuk i bom do të balë, unë me zërë kam shpëtu a ditë një burë rrëth 70 vjeqë, me zërë i kemi shpëtu sepse jo vetëm qera pa ndjenja për tokë. Po e kemi heqë me zërë nga durë të policisë, sepse shumë kujtë dhe shumë kushë dhe është godit barbarisht atë ditë, me shkopije, me nga këto plumat e gomës. Nuk e di se do më ishte një situatë shumë. E sëllot në vëmëndje sepse mendoni se mund kemi skenat e ngjashme sot? Se me ndonë ti që si përdorin këto, ato gledis nanën në atëko që e manin si njërit moderuar në polici, e bërja tur pa ishtë marë. Po këto që zgjidhen ta shqipë, se kujton ti që e emru në rama, kujton se nuk e bëjnë, nëse është nevojshme e bëjnë. Po këto nuk e diti që duhet ishin të rëgu shumë konsekuent në atë kodë, kërkonin policisë, përdorimin e landve, atyre landve helmuse, luftarake, atë ditë duhet të kishin shku dërin fund, të kishin padit penalisht policinë dhe nuk kanë kryrë asë një veprim. Pra, këto nuk kanë kryrë veprime që të thonë protestuzve, nëse ju vini, dilni dhe mbroni drejtën tua edhe ne ju mbrojmë ne. Dhe si ja 4.000 vjetë, 5.000 vjetë mund dalin, sot sepse janë antarë partizë, a që ka antarë partia demokratike më shumë se ka që kanë Tiranë. Të thushje këtu do ketë qytetarë dhe do derdhe qytetaria në rrugët e Tiranës, nëse kjo ndodhë, unë dhe çdo kush tjetër zë që fletë, duhet mbyllë gojën dhe rinzjedhje. Nëse ne dëshojmë 50.000 vjetë, 100.000 vjetë qytetarinë, unë dhe ta pranoja se dhe ishte gjithë qytetaria Tiranës dhe do tonë më shgabim. Po ti ta rrish mbledhësh 4.000 vjetë antarët e partijës tënde dhe ta quash një sukses të madhë që arrind mbledhësh antarët e partijës tënde në një tubim, i qili edhe mund degradoj, sepse në qëfë se dikush do goditet, ka drejt edhe të godasë, edhe mund të ndodhë këtë situatë. Ose kush e merë vesh i pari, kush së nëjë, sepse situatat tila kryu edhe dirama 21 janarë. Ju e manë e me 21 janarë në 2011. Shku filloj, u sulmu policia, dhe në atëko djetë që sulmi dhe rezistenca që bëri policia ka qeni pa besushëm po ta shifje nga ekranet e televizorit, dhe risa ndodhi pastaj ajo a i veprimi i gjujtjes dhe... Qartë, do të rritidhe me prapë për të diskutuar, por në vijim të kësaj, te kësa hoqët një paralele me 21 janarin, mendoni se do të provokojnë demokratët një situatë të ngjashme sot në këtë protest? Nuk ma do mendja që mund tjetë një situatë ngjashme, nuk ma do mendja, sepse kërkush nuk do të... Për shëmbull, ambasada amerikane u ka kërkuar qoftë personelit, qoftë shtetasve amerikanë që janë në Tiranë të shmangin lëvizjen për gjatorve të protestës e pa diskutim edhe në gjitha zonat ku pritet të grumbullojnë protestuesit. Është një njoftim që vjen rutinë edhe në protestat të më parshme ka ardhur, por apo diskutohet, mund të ketë informacion që mund të ketë të shoqërohet kë proteste dhe me akte të dhunshme? E përmena 8 janarin, pra rrezikshmëri ishte nga policia, nuk ishte nga protestusit. Policia përdur lëndë hermuse luftarak. Qartë, po jemi në kushtet kur është bërthirje për mosbindje civile, dhe mosbindja civile e ka pjesë... Mosbindje civile këto... Pjesë të saj, dhe shkatrimin, edhe dhunën. Jo, nuk ma do mendja se këtë nuk e marrin do të përsipër, do më mund ketë përplasje, po shkatrim edhe dhunën kjo nuk, sepse pak i majhën e ullë, nuk dhunë ta ullin i majhën e tyre edhe më te, po ditë sem që do të mundohen të organizojnë blokime rrugsh, blokime, po nëse aeroportin edhe portin, si shkanë thënë jo, se janë të kastratit edhe, së mund t'i prej opozita, po që do blokojnë rrugë në për qytet, do blokojnë. Ashtu si shkanë thënë që do blokojnë porta aeroportet t'eshi sigur t'jo,
sepse janë kompromis. Edhe universitetet janë përmendur, gjithsesi ne pak minuta na ndajnë, do të shohim se universitetet nëse do t'i bllokojnë universitetet, ato do i bllokonin vetë studentët, do universitetet nuk bllokojnë 6 darkës, universitetet bllokojnë paradite. Mos di se ka mësim në orën 6 darkës. Është qartë, po në fakt po diskutohet që një nga arsyet se u zhvendose dhe data e protestës pritej të zhvillohej një ditë më parë, në 6, sipas njoftimit parë, më pas kryesia e Partisë Demokratike e shtyu apo Këshilli Kombëtar e shtyu në datë 7. Do të jemi pas pak sërish bash zoti Elezi, do të lidhemi me kolegen Gerjola Hate, është e pozicionuar përpara kryeministrisë. Gerjola, përshëndetje. Të përshëndes Dafina, aktualisht ndodhemi në pjesën e pasme të kryeministrisë ku janë pozicionuar efektivët e policisë. Ditën e sotme do të jenë rreth 1500 ose edhe më shumë efektiv policie në gatishmëri, duke filluar nga forcat e posaçme Shqiponia, forcat e ndërhyrjes së shpejtë, efektivët e policisë së shtetit, gjithashtu dhe Garda e Republikës. Nga pamjet që ofron operatori i Top News mund të shihen edhe autobotët, të cilët janë pozicionuar në pjesën e pasme të kryeministrisë për të bërë të mundur neutralizimin e çdo incidenti që mund të shkaktohet nga protestuesit e Partisë Demokratike. Është paralajmëruar që të jetë një protest dinamike, pa fjalime në podium, por vetëm me aksionin qytetar, dhe kësisoj janë marrë të gjitha masat nga policia e shtetit për të garantuar mbarvajtjen e kësaj proteste dhe shmangjen e çfarë do lloj incidenti. Momentalisht, efektivët e policisë janë të pozicionuar në afërsi të piramidës për të marrë dhe instruksionet e fundit sa i takon mbarvajtjes së protestës dhe ruajtjes së rendit dhe sigurisë. Normalisht do të vendoset kordoni policor përpara kryeministrisë, sikurse është proceduar në të gjitha protestat e mëhershme të Partisë Demokratike, ndërkohë që të gjitha dyert e godinës kryeministrore janë të fortifikuara dhe blinduara me mbrojtse metalike, gjithashtu janë ulur të gjitha grilat e kësaj godine, por po e njëjta strategji me mbrojtje jo vetëm të dyerve dhe hyrjeve të institucioneve, por gjithashtu dhe me efektiv policie, është ndjekur dhe në institucione të tjera të rëndësisë të veçantë, duke filluar nga Kryesia e Kuvendit, Parlamenti, Ministria e Brendshme, Bashkia e Tiranës dhe institucione të tjera, të cilat kanë një plan të përcaktuar masash ditën e sotme për të garantuar që çdo gjë të shkojë siç duhet dhe të neutralizohet në momentin e duhur çdo incident që mund të shkaktohet nga ana e protestuesve. Deri më tani nuk ka një skenar të mirë përcaktuar se si do të jetë itinerari i plot i protestuesve të Partisë Demokratike, të cilët janë nisur nga të gjitha rrethet e Shqipërisë për të grumbulluar pikërisht fillimisht në sheshin Skënderbej, më pas në bulevardin Dëshmorët e Kombit dhe më pas itinerari nuk dihet. Pra, cilat do të jenë institucionet të cilat do të përshkrohen nga ana e protestuesve. Sikur se mund të duket tani në fakt nga planet, punonjësit e Gardës së Republikës po futen në ambientet e brendshme të kryeministrisë, gjithashtu ata do të jenë pozicionuar dhe në kryesinë e kuvendit dhe në parlament për të bërë të mundur ruajtjen e këtyre institucioneve që është detyra e tyre parësore, ndërkohë që efektivët e policisë do të jenë pozicionuar